Mirë shikues të nderuar, jemi në hapësirën e intervistës. Shoqata Tirana këtë të mërkur feston 30 vjetorin e krijimit të saj, 3 dekada punë dhe aktivitete kanë shënuar votime librash, emërtime rrugësh dhe institucionesh, aktivitete në mbrojtje të vlerave, vlerësim figurash patriotike, sportive dhe artistike. Në studio kam të ftuar kryetarin e kësaj shoqate, zotin Arben Tafaj. Zoti Tafaj, përshëndetje dhe kënaqësi që kam në Radio News. Faleminderit për ftesën. E përmendëm pra dhe në nisje të kësaj interviste, sot bëjmë 30 vjet të shoqatës tuaj të ngritur Tirana. Cila është Tirana e rrëfimeve të të parëve tanë? Së pari duhet të ju falimderoj që më ftuat në këtë prakfeste, e quajtë të tillë sepse nesër në orën 10 ne festojmë 30 vjetorin e shoqatës në sallën e Akademisë së Shkencave, në një ambient që sigurisht është edhe festiv, por njëkohësisht edhe akademik. E them kështu për faktin se Shoqata Tirana gjatë gjithë historisë së saj, që nga formimi, pra që në 91-shin, ka pas një sër aktivitetesh dhe gama e këtyre aktiviteteve është shtrirë sa në fushën e historisë, në të kulturës, në botën shpirtërore të njerëzve, në aksionin qytetar, pra ka përfshirë një sër aktivitetesh dhe një sër fushash. Do thoja që nëse flasim për Tiranën e kujtimeve tona, do të bijem nostalgji dhe në një farë mënyrë bijem drejt për drejt në fokusin e aktiviteteve tona që janë për mbrojtjen, ruajtjen e vlerave kulturore historike të Tiranës. Pa dyshim që për 30 vite ne kemi në rrugën tonë, do thoj në rrugtimin tonë, kemi arritje tona, kemi pasur fitore, do thoj, në betejat për mbrojtjen e vlerave, por njëkohësisht kemi edhe dështimet tona. Mund përmend këtu një nga aksionet kryesore, do thoj, të Shoqatës Tirana, rreth vitit 2008-2010, kur fliteshe për rënohet e Kalas Tiranës. Atëherë ne, si thuash, krijuam një front qytetar, por ftuam edhe aktorët dhe faktorët vendimarrës, të cilët fillimisht kishin mendimin që ta konservonin, pra ta mbulonin, të mbulonin rënojat e Kalas Tiranës, pra automatikisht të maskonin qendrën historike të Tiranës, sepse ajo është qendër historike të Tiranës, dhe kësisoj të zhduknin, po themi, të gjithë atë zonë, pra të neutralizonin zonën ku padyshim memoria historike të çon në rrënjët e qytetit tonë. Mirë po, qendresa e Shoqatës Tirana, që mobilizimi i gjithë aktorëve dhe faktorëve vendimarrës, që arritëm të afusim në agendën e kohës dhe të shpëtojnë rrënojët. Jo vetëm për kaq, pra jo vetëm Kalaja e Tiranës, po të ngrihet edhe pedonalia dhe sot është, po themi, një zonë shumë e vizitueshme, historike e Tiranës dhe është, le themi, destinacioni numër një historik i qytetit. Por, a kemi pasur gjithmonë sukses? Në atë periudhë ne arritëm të shmangim edhe planin rregullues të Tiranës, i cili nën kuptonte është ndërrimin e sheshit Skënderbej dhe ruajtjen, do thoja, e fizionomisë së aksit monumental të qytetit Tiranës, që lidhet me fundin e bulevardit dhe në pjesën nga universiteti deri tek fundi bulevardit sot. Në fakt, për momentin ne e fituam betejën dhe për shumë vite, le themi, plan rregullues nuk arriti të ndërhyjë. Por këto vitet e fundit ne jemi dëshmitar që shumë nga vlerat monumentale që kanë dhënë vlerën aksit bulevardit u zhdukën. Fillimisht e pati së pari u ndërhy tek stadiumi kombëtar, u prish stadiumi kombëtar, i hiku teatri, pra u shëmbë edhe teatri për faqe të zezë, u ndërhy në sheshin Skënderbej, edhe sheshi Skënderbej pati të njëjtin fat, pra humbi fizionominë e vet, pra nuk i takon historisë. Zoti Tafaj, çfarë mendoni se është ruetur ende nga Tirana e vjetër? Shiko, gjinë për herë për para kësaj pyetje dhe... Përveç traditës, pasi traditat vazhdojnë, por... Po, jemi gjithmonë në të njëjtën rafsh, besoj, në çështjen e urbanistikës të ndërtimeve. O shumë e vështirë të inventarizosh vendet e mbetura, sepse përveç këti kompleksit historik, do thoja, që ka të bëj me këto shpijet e vjetër të toptanësve, si që quem zakonisht të... pavarësisht se kanë ndryshuar pronësi në vite, le themi Kalas Tiranës, po themi të
atyre pjesë ura e tabakëve, pra ka, është një zonë që le themi ruan akoma fizionomin, pjesa tjetër që janë shtëpitë vjetra karakteristike, shtëpi 2-300 vjeçare, pothuajse numërohen me gishtat e dorës. Kjo është një humbje shumë e madhe. Por përpos kësaj, le themi në historinë re të vonshme të viteve 30 ku rrugët le themi morën fizionomin e tyre në saj të ndërtesave që ngritën le themi tregtarët e Tiranës apo pse jo edhe pasanikët e asaj kohe, pra sipërmarrësit e asaj kohe që erdhën nga gjithë anët e Shqipërisë, krijuan le themi profil rrugësh shumë të bukura, siç është rruga e Kavajës, rruga e Durrësit, edhe ndonjë pjesë të rrugëve të tjera, se rruga Barikadës ka kaluar vite dhe askush pothuajse nuk po e mban mend më. Kam bet vetëm në për fotografi. Përveç të objekteve të shkëputura, edhe fizionomia këtyre rrugve, po thuaj se po dëmtohet, sepse ka ndërhyrë të ashtime ndërtimet larta dhe nuk po ka askusht në mënd të ruaj vlerat historike të qytetit. Për qeni qartë, për cilin do që në ndigjon, jonë, për askusht nuk është që ky qytet të mos zhvillohet. Absolutisht, qytetit do të heci me ritmet e zhvillimit të njerëzve. Por, unë jam ati mendimi, si kurse shumë intelektual tjerë, si kurse shumë bia të këti qyteti, që ne duhet ruajmë vlerat tonë, duhet të ruajmë memorin historike të qytetit. Qofë se ne shkelmëm gjithë shka, atëherë ne kemi prish punët tonë. Zotit Afaj, po ju vetë, qëfar ju të rishton më shumë do të tojanë, ndërsa jetoni sot në Tiranën moderne? Ju përmendët pra shemin e teatrit kombëtar, përmendët stadiumin, sheshin Skënderbej, pra duke sikur kjo Tiranë po humb atë, le të themi, identitetin me kalimin e viteve. Shiko, patjetër modernizimi vjen, por jo duke humbur traditat. Patjetër, do të them këtu flasim për fizionominë e qytetit, për pjesën arkitekturore të qytetit, flasim edhe për vlerat morale, dhe për memorien historike. Të dyja këto ecin paralel. Për sa kohë që njerëzit nuk shohin objektet me cilat kanë lindur dhe janë rritur, për aq kohë edhe kujtesa e njerëzve fillon edhe zbehet. Që do thotë, bashkë me këto objekte, bashkë me këtë lloj harmonizimi, do thoja, urban të qytetit, pra me këtë lloj trashëgimie urbanistike, fillon edhe humbet, edhe fillon dhe çoroditja, do thom, edhe pjesës së memorjes, memoristikës, por njëkohësisht edhe botës shpirtërore. Sigurisht, dikush mund thotë që, po mirë, ne do të rrim gjithmonë ashtu siç ka qenë. Jo, askush nuk thotë që Tiranën duhet ta mbajmë siç ka qenë dikur, sepse asnjë qytet në botë nuk qëndron ashtu. Por disa objekte, ose shumë objekte, pse jo, ne tash i kemi dalë gjitha, mas 90-të shqiptarët kam pa botën, do të thosha. Po që kështë në Selanik, po që kështë në Athinë, ke autostradën, ke rrugën e qytetit, ke ndërtimet bukrat, lartat, mira, apo jo, po ke njëkohësisht edhe ca pjesë muresh që i takojnë antikitetit. Bashk jeton e vjetra me tërenë. Dhe njeriu kur shkon atje, shkon për dy qëllime. E para shkon sepse, domethënë një vizitor i huaj, ka për të bë punë, pra ose është biznesmen, ose vjen për ta pa qytetin, por do flenë në një hotel të mirë, por njëkohësisht shedhe një objekt të vjetër, që tërgon kulturën e lashtë të ati vëndit, të ati kombi. Në rrasë ne e fshim gjithë këtë lojtë arshigimie, atë e qëfar do t'i tërgojmë, jo thjesht bive tanë, jo thjesht rinisë që i porritet, se ku i kanë rënjët e veta, por edhe ati të huaj që i vjenë, sepse ne themi jemi kombi lashtë, si e kombi lashtë, me qëfar, me duar lumin, me beton, me plakat lumume, kjo është lashësia, atë sot e bënë gjithë, të më thonë, kush ka 5 lekë e bënë shpinë të bukur, dhe e shëfë thonë bërë një shpinë të bukur. Problemi është, po shpinë e vjetër, kush e ruan, po atë rrugicën e vjetër që ka memorin e gjithë zemrën e qytetit, po pse duhet të ruen, po pa tjetër do të ruen, sepse në fundit, po së dite se nga vjen, nuk di se ku do ecësh. Po të fshim gjithë shka, atëherë hajde leti ndërtojmë si qytete në shkretirë, ku nuk në lidhë asgjë me historinë edhe nuk në lidhë asgjë me këtë vend. Ndërko, zotit Afaj, ju keni qenë edhe kryetari i njësisë në Tiranë. Bashkiake nëmër 8. Bashkiake nëmër 8. Cile ka qenë përpjekja juaj për të ruajtur sa të mundeni prej, jo skaluarës, për prej historisë Tiranës, nëse mund të temi kështu?
për të qenë sinqert, ndoshta se njeriu a keni patur forcë për të bërë pasi dietë si funksionon. Njeriu në jetë këto raste mund të vinë vetëm një herë ose nuk ka shans të vinë asnjëherë. Në atë kohë një plan i ri urbanistik që u quajte plani zviceran parashikonte le të themi një diskriminim do thohet të shtëpive të vjetra të qytetit të Tiranës, të zonës sime, po flas, ha, po zonën medreses, pra është atjetër. Le të themi zona historike, ajo quhet Tirana e vjetër realisht me termat ton, si thosh si Tiranca. Un pata mundësin atëherë të ngrej frymën qytetare, e cila mezi priste të përballej, si thuash, me këtë realitet të ri që donin ti impononin, edhe organizum një referendum i cili le të themi kulmoi me disa protesta në sheshin Skënderbej, në rrugën e Kavajës, në rrugën e pranë medreses, me ky referendum i shkoi gjykatës kushtetuese ku ky plan urbanistik pjesërisht u rrëzua. Pra aty ku realisht prekte interesat e qytetarëve u rrëzua. Dhe sigurisht un kam kontributin tim këtu, po padyshim kontributin kryesor e kanë qytetarët, të cilët le të themi me ndërgjegjen e tyre arritën të mobilizoheshin dhe të si thosh bashkonin zërin e tyre dhe un isha një përveç pjesës organizative isha edhe zëdhënësi i tyre. Kjo është një rast që domethënë njerëzve nuk i jepet shpesh. Un pata fatin, domethënë ta kem këtë këtë moment. Zoti Tafaj e përmendën pra dhe në nisje të kësaj interviste se këtë të mërkur shoqata Tirana bën feston ditëlindjen e 30. A mund di më shumë për publikun se cilat janë aktivitetet që janë programuar në për këtë përvjetor? Kujtojmë se në fund vit kemi patur dhe sofrën tiranase, nuk i di nëse do të realizohet. Sofra këtë vit nuk do të bëhet dhe unë e kam spostuar me 11 të shkurt. Shikoni, është një situatë... Ju penalizon edhe pandemia, besoj. Jashtë zakonisht e vështirë, na penalizon pandemia. Do më thonë, unë kam pas fatin të organizoj bashkë me grupin drejtues shoqatës Tirana, 15 vjetorin e shoqatës, 20 vjetorin e shoqatës, 25 vjetorin e shoqatës, ku janë bë nëpër sallat e mëdha të hoteleve më të mëdha në Tiranë. Jam i detyruar, domethënë të shfrytëzoj sallën e Akademisë së Shkencave dhe këtë me shumë rezerva, për të qenë i sinqert, më shumë është respektimi i simbolikës se sa ekspansioni, se sa ajo çka dim ne me bë dhe çka kemi bë herë tjera. Në sallat tona kanë qenë mbi 600 veta kur kemi bë festat përvjetor, pra flas gjithmonë jubile. Kanë qenë mbi 600 veta në sallë, ka pas një larmi aktivitetesh, dy herë të fundit, 20 dhe 25 vjetorin, e kemi bë javën e aktiviteteve të shoqatës Tirana. Le të themi, do të festa e nesërme, do të pasohet edhe me një aktivitet tjetër me datën 28, ku do kemi një promovimin e librit të Zotit Vasotole, që flet për muzikën, për muzikën 100 vjet muzikë popullore tiranëse, për shtratin muzikor të kësaj treve, dhe më pas do të festojmë mbylljen e fund vitit. Do të thotë që i kemi rralluar, do thoja, në raport me çka mundemi dhe çka kemi bo vitet e tjera, por gjithsesi, falë qytetarëve të Tiranës, zemrës tyre, mendjes tyre të hapur dhe dëshirës për të ruajtur vlerat dhe traditat e këtij qyteti, ne përsëri jemi shoqata që kemi më shumë aktivitete dhe gjallojmë mbi bazë të antarësisë, mbi bazë të njerëzve, mbi bazë të pjesëmarrjes. Pra ne nuk jemi shoqat letrash, nuk jemi shoqat sekretarësh që mbushim le të themi ato projektet dhe fitojmë projekte, ne funksionojmë mbi bazë vullnetare. Mund të them se sot mas 30 vitesh vim me një kolan libra është të plotësuar, do thoja, kolana personalitete, janë rreth 760 personalitete të Tiranës që përmendën të fushave të ndryshme, pra të gjithë fushave, por që datojnë nga 1825 deri në 2015. Është punuar gati për 15 vjet me tre autor, me shqyri Relin, Nderi i Kombit,
me Ismail Demnerin, mjeshtër i madh, edhe unë kam ndihmuar sigurisht në botimin e këtyre librave. Vim me botues të tjerë të cilët kanë qenë pjesë e kryesisë son, por që kanë botu kryesisht për shoqatën, si kështu se mund të përmend Bedri Ali Mehmetin, Skënder Farkën, Gazmend Bakijun, që i kanë bërë libra, do më thonë botime të vlefshme. Janë mbi 200 e sa emra rrugësh të vëna në sajt të propozimit dhe të lobimit shoqatës Tirana me organet e pushtetit vendor, janë mbi 30 institucione vendore dhe qendrore që mbajnë emra patriotësh Tiranës, janë mbi 12 shkolla të cilat janë emërtu vetëm sajt të propozimeve tona. Të shoqatës suaj. Këtu, sigurisht, të shoqatës tonë, sigurisht, të sosh vëndit i përmend, sepse duhet kisha letra dhe Zotit fleta dhe shërnime. Shpresojmë që edhe pandemia të mbarojë shpejt dhe të rikthehen aktiviteteve qoftë për Tiranën, por qoftë edhe për gjithë Shqipërinë, pasi është një situatë që jo çdo kush do ta donte që ta jetonte. Megjithatë, kam një pyetje të fundit. Ju si Tiranci vjetër, nëse mund t'ju quaj kështu, cila është përpjekja juaj për të ruajtur sa më shumë, jo për të ruajtur sa më shumë kaluarën, por doja të flisja më shumë për traditat kulturore, artistike dhe tryezat, pra edhe për publikun që na ndjekin, kuzhina dhe çfarë kanë ruajtur tiranësit nga ajo kuzhinë, traditave të dikurshme, qoftë të baballarëve prapo edhe të stërgjyshurve. Shikoni këtu, unë me të vërtetë jam kryetari i shoqatës Tirana, por nëse unë kam një kontribut, realisht kontribut, është mobilizimi i njerëzve me vlera, i njerëzve të ditur, i intelektualve Tiranës, të cilët kanë dhënë fri, kanë dhënë me dëshirë gjithë energjitë e tyre për të ruajtur vlerat dhe traditën. Dhe kjo ka qenë një fat i imi. Nga ana tjetër, duke qenë në dy pozicione, edhe si kryetar i pushtetit vendor, por njëkohësisht edhe kryetar i shoqatës Tirana, besoj se për shumë vite, një pjesë e mirë e jetësime ka qenë në dispozicion të ruajtjes së vlerave. Dhe nëse doni t'ju përgjigjem drejt për drejt pyetjes suaj të vlerave artistike, muzikore, shoqata Tirana, le të themi, ka 20 vite që organizon sofrën tiranëse. Dhe kjo sofër, ata e përmend edhe pak më parë. Ju falenderoj sepse duhet të rrim deri në darkë ti përmendim gjithë aktivitetet e shoqatës. Kjo sofër nuk është s'ka të bëjë fare me gastrologjinë, por ka të bëjë me mbushjen e shpirtit edhe të mendjes. Që do të thotë, në atë sofër përveç melosit, përveç muzikës, përveç interpretimit burimor që kemi, ne aty mbledhim grupet artistike të trevave për rreth. Shpeshherë është grupi i Zalbastarit, ka qenë grupi i bendës, i Selitës, i Krabës, që janë pjesë e shoqatës Tirana në sallën më të madhe të vendit në Pallatin e Kongreseve. Kemi ftuar vit pas viti, ftojmë nga rajoni, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Malizi, nga Ulqini, dhe janë pjesë e jona. Pa dyshim që nuk ka sofër tiranëse që të mos jenë këngëtarë të ftuar nga Elbasani, nga Shkodra, nga Kavaja. Pra, kjo jo vetëm që është ruajtje e traditës e vlerave tona artistike, por njëkohësisht edhe ndërthur kulturalisht me trevat e tjera. Zoti Tafaj, duke uruar edhe 100 vite shoqatës Tirana, unë ju falenderoj që ishit këtë pasdite në Ora News. Ju falenderoj.